Në çdo kampionat gjitha skuadrat kanë uljet edhe ngritjet e tyre dhe patjetër si tifozë e Partizanit jam shumë e gëzuar që tash jemi në momentin e ngritjes. Dhe kjo është kufutja nga Tirana këtë javë, domethënë është do ta shohim në Tiranë, se pra që sa doli barazim me skuadrën e fundit do ta shohim. Mbetet vetë parë që Partizani të fitojnë Kuks, të fitojnë Shkodër, të mundi Laçin. Do nuk ishin ndodhur përpara, se fitosh Kuks nuk është e lehtë. Do doja shumë që Partizani të rikthehej si Partizani 2018-2019, që pas 26 vitesh mori titullin kampion. Sa tifozë keqe që. Fakaj, janë radhë për mall. Edhe ki zakon të keq se erdhi këtu, që thua fola kaç minuta. Nuk matet ajo si rendimenti i futbollit, jo, jo, si është sipër dhe është rendimenti i futbollit. Ka gjithë paraditë që përgatitet ore, se ishin bashkë. Fakaj, fakaj, kam vënë këtu rezume, rezume e fakaj. Shiko, rezume e fakaj. Çulet quhet kjo rubrikë. Rezume e fakaj. Jo, ideja është kjo që faktikisht nuk është se kam parë shumë ndeshje të kampionat, edhe për faktin sepse është e vështirë që të shofësh futboll edhe nëpërmjet. Po si kanë gjë punë aty, si ke digital biti? Jo, jam digital. Po çfarë si shef ti që ti ke detyrin ti shoh? Pse në digital janë në kampionat shqiptar? Po çfarë si ka ti, për çfarë flet atje? Në digital vesh kampionat shqiptar. Ja, bush. Jo, ka vatur diku tjetër më shumë. Es për para, s'e shkatrove. Po prandaj aty jam, aty jam duke të, është më vështirë për ti ndjekur gjithë ajo se s'kam parë. Po para kishim mundësi të shihnim shumë ndeshje para. Unë me Elinë dhe Alesin shkojmë në stadium. Eriola kur ka kopje dhe ajo. Në stadium një ndeshje mund të shofësh. Një kena pallë. Shko, ideja është kjo që kampionati shqiptar unë shoh të zbehur nga vitin vit gjithmonë edhe duke vjen duke u zbehur dhe është për të ardhur keq duke pas parasysh që edhe duke i dhënë pak sa edhe një krahasim edhe me Kosovën e cila për hir të është një ka krijuar një kampionat vetëm pak vite dhe të shofësh sot dhe me gjithë shpirt mbet qefi që arrin më dhënë të na përfaqësoj të gjithëve neve në një eveniment siç është Europa, kurse ne për hir të vërtetës pasqyra kampionat shqiptar ishte vera Manush. Nëse ti shef verën, aty shef s'ke nevojë të shofësh ndeshjet të gjitha ndeshjet si thua kampionatin shqiptar. Kishin entuziazm kur takoja Kerën, Kerën fare bo pesimist. Jo, jam i çik entuziazmi Kuksit që na shkatron dasa. Flitet për kampionatin, normalisht unë do flas për Kuksin. Ishte e bëri kthesën e skuadrës Kuksi që nga java e shkuar dhe ishte një ndeshje dominante, qoftë në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë pasi patëm dy gola dhe jam mjaft e lumtur për këtë rezultat. Doja një mesazh për presidentin. Apo si e... Nuk... I vazhdoni këshu ose një gjë, apo... Jo, ishte një rast i artë që duhet të vazhdoj të jetë i tillë, duke parë edhe në tabelën e klasifikimeve ishim zero, nuk duhet jemi më minus, duhet jemi plus. Oke, mirë, do mja përshë një emër lojtari dhe një emër trajneri që shitet brënda ditës, do më dhëmë për 2-3 vujnë nga Shqipëria. Ku shikën i pari? Asë njërë nuk i dijet në kapës. A, më tani më si qeke, thuj një emër më burë. Gjithës dhe i gini anarë. Gjithës dhe tani më i mirë kam janë të shqiptarë. Kushe blenë, sa kushton sot? Sa kushton? Sa do shiste në Arabi? Në Arabi, sa do shiste? Në letarit matët nga performanca dhe nga gone që da i të shnoj. O, zotë Risa Lek, jep që i ku për gjithën sot se më shkatrove. 300.000, 100.000, 50.000. Asë në që i kësë tani që duhet ftohet, e thonë kështu, po pse duhet ftohet? Gjigja është një lojtar shumë i mirë dhe shumë i kompletuar. Duke parë një teknik, po themi bën analizën. Gjigja është një lojtar i shpejt, është teknikisht shumë i mirë, luan në zonat vogla, luan në hapësirë, pra i ka të gjithë elementet. Është ka gjendjen e gatir, luan si sulmues i parë, mund të luajë si ansor, edhe pse nuk e ka karakteristikat fizike, di ta bëjë atë. Pra është një lojtar polivalent dhe shumë i vlefshëm për ekipin. Jam shumë dakord edhe për Gurishën, sku kam pasë është qikë më braba, po themi, sepse Gurisha ka disa vite që është faqit në nivel shumë të lartë. Jebet një shansë sot papi, jebet një shansë. Tjetë duhet ftuar. Kurse Gjigja është pa diskutim, do të thëmë. Gjigja është lojtar në ngritje, vitin e kaluar nuk u dallu shumë në Tiranë, sepse Tirana lunte për Seferin. Seferin e vërtet. Dhe pse edhe Gjigja do më shumë e ka ndimu Seferin dhe më asiste. Është një lojtar që ka shumë talent, është shumë i shpejt, shumë teknik me topin, por i bo shumë, mendoj unë, që edhe po tjetë do më në grumullim e kombëtar, është një lojtar që mund të bëj punë. Mund të shërbej. Sepse ka talent, është kanë i ri dhe pse... Kam jasë serios me ty më. E ke gjuar ti në Katar që si duhet t'jen gocat veshura gjëra si këto? Edhe ne po përgatisim top arenë me dërguar special atje. Nuk ka akoma kod veshje në Katar. S'ka në Katar kod veshje? Po, klimitum jo. Ka. Po, Eriola për shembull, çka kshilli do jepsh Eriolës
Shive lukun e Riolës sot? Po, ka shumë si vajza, do më dhe, nuk ka... Mu të shkojnë në Katar kështu dhe lejojt stadium e tje kështu? Po, besoj që po. A, dhe, nuk ka probleme. Që të di Glendin atë me roj? Unë jam... Unë jam... Mjafton të lidhësh një shall. Kam bën kos për veshje. Kam bën veshje modeste. Unë jam menaxher i regjistruar në Federatën e Katarit. Po. Edhe mund të ta vërtetoj. Jo, e di, besoj me ty, na thuaj kështu. Jo, ishte për kupën e botës. Ka kod morali. Ishte për kupën e botës kjo rregull. Kod morali, jo kod veshje. Okej. Normale, jo deri në ekstrem. Kod morali. Si mund dalësh në plazh, po? Kosta, edukat morale në Katar, edukat morale për i Katar. Sa desha të thuje që po të regojët diplomatë, së është një kod moral që i ndalon në zhveshjet në stadium, edhe madje nuk kamrat nuk do lejojnë të filmojnë shumë gratë. O? Po. Atere, hajde me kompjuteri magjikë të rego fejzo, seci, vecim, sa i marje. Ska pojma sire. Eci. Ka qenë një javë mbushur me raste, plot, i kemi që shumisa janë zgjidhur mirë, por kemi disa që do t'i shfaqim. Këtu para se të filloj me rastin, dua edhe njërë, se edhe kjo është një arbitri ri që e ka ndeshjen e parë në Super League, t'i uroj një karierë të mbarë në Super League, dhe jam edhe i surprizuar me këtë risi që po sjellin arbitrim, që kanë aktivizuar tre arbitra të rinjë si vjetë, dhe inshallah vazhdojnë këshu. Kjo është një rast që arbitri ka gabuar në finale, ka dhenë faul jashtë zone, por që mendoj është penalti, dhe ka korrigjuar vari, që ka vepruar drejt. Kartoni verë dhe shisak, po është penalti, se është brenda zonët. Qofse s'ka reagimi direkt. Kartoni verë dhe shisak, sepse është dryrje direkt. E, si direkt e theti në mjërë shkendësore. Ky ishte rasti vetëm këtu dhe Tirana. Ky ka qenë takimi që ka pasur dhe me shumë raste, Vllaznia me Partizanin. Ky është rasti parë që pretendon ekipi Vllaznis për karton të kuq, por mendoj që arbitri ka vepruar drejt, që është kartoni verë, sepse duhet të shpjegoj diçka për punë e bryllit. Jo çdo bryll që mund të prek edhe në fytyrë është kartoni kuq. Sepse kriteri bazi bryllit është qëllimi. Nuk është atë, sepse ai kërcen në ajër dhe brylli mund të të kap në fytyrë, por nuk ka qëllim. Sepse ai nuk e shikon fare lojtarin ku është. Kështu që mendoj që është i sakt kartoni verdh. Se dim çfarë do thotë qëllim nga ana e qëllim që ti ishin kur lojtari kur dështar. Ai ta vrasi pa qëllim. Dgjoj, ai brylli është shumë i fortë. Jo, edhe një mund të dëmtohesh edhe nga brylli, por ai zotëri, ai është hapur këtu. Po pra dakord, tash. Po pra dakord. Dhe pa ruajtur. Qëllimi është. Çka do thotë që qëllimi është kur ti e shikon kundërshtarin dhe godet në brylli. Ti do që ti shkoj kështu. Ai është kartoni kuq. Ti do që ti shkoj kështu. Po ashtu, ai është kartoni kuq. Eci. Kjo është diferencë. Ça më shkatroj. Vazhdoj me rastin tjetër. Ktu është edhe një rast i çuditshëm për sepse nga ky lojtar që pretendohet për penalti për ekipin e Vllaznis, ky lojtar mbas 40 sekondash duhet dilte me karton të kuq. Ktu nuk kemi të bëjmë me penalti. Është penalti kjo? Sepse topi i bie në dorë, po dora është në pozicion komplet natyral dhe lojtari mundohet ta shmang sa më shumë dorën. Shkon karton i kuq tani? Para se të shkojë te dorë ka dhe një devijim te lojtari tjetër. Kurse mbas kësaj, siç jemi në këtë aksion, ndodh ky rasti këtu që unë mendoj që këtu ka gabuar arbitri bashkë me varin të dy, sepse këtu duhet dhënë kartoni kuq për lojtarin e Partizanit dhe jo kartoni verd. Këtu ka qëllim anush, po ta shikosh. Domethënë topi nuk është fare aty dhe lojtari, shikoj si vjen lojtari i Partizanit, shkon direkt me takat të këmbët e kundërshtarit. Shumë ndryshe është për çike. Po, kjo është kartoni kuq. Merr. Ecim. Që nuk e dha. Nuk e dha, i ka dhënë karton të verdh. Tu jemi tek Ignati. Tu jemi te Erzeni me Ignatin, mendoj që ka një pretendim për penalti. Ky është rasti i parë, por nuk mendoj që është penalti, ka vepruar drejt sepse portieri del për të kapur topin dhe lojtari Sulmus vjen për plaset me portierin. Kështu që më shumë mund të jetë faull për portierin se sa penalti, por çfarë futi? Jo, po vjen kap topin portieri. Por ai merr përpara çfarë gjën këtu. Edhe njëherë më portieri ka prioritet në çdo aksion në zonë. Dhe lojtari Sulmus vjen para pa e parfare. Ora aga, si është ky sot se po m'habiti çik mund? Okej është. Pse? Jo, ka vepruar drejt arbitrit. Po, pse thua okej me gjëzërin? Sepse hera parë që po e tha Ylli në fakt. Rasti fundit i Teutës. Rasti fundit jemi te Teuta me Kastriotin. Penaltia që ka fituar ekipi Kastriotit, mendoj që ka vepruar drejt arbitrit. Edhe ky është një arbitër i ri dhe këtij uroj gjithashtu, po është penalti. Mos është penalti to? Jo, kjo është penalti. Dhe këte ben penalti qëllimi, Manush, se sa veprimi. Po shohim tribunat të Moviola, po shfare të njëzda. Po shfare. Ti se parishin ato, tani e Moviola. Po shfare, po shfare, po shfare. Redi, këtu kishte 180 tifoz. Sa? 180.
Se ishte qëndrimi i mbrojtësit që shkon vetëm për ta penguar kundështarë. Eriola, cili ka qenë lajmi i javës? Po, doja të zgjatesha pak, vërtet Cristiano Ronaldo në të gjithë karrierën e tij ju bën bashk 700 gola, por neve na duen vetëm 7 minuta për biznes karrierë të ndryshme.